Dhe më vjen shumë keq jo për Edi Ramën, sepse Edi Rama atë teatr duhet luaj. Në atë rol është. O të rreshtosh ata bazhibozukët e shkret atje dhe ti thuash që policia ka krim, policia... Po ti i vure krye banditin ministrë policisë. Se më kanë faj ata që u mbu Shqipëria me kanabis, kur ti i vure Sajmir Tahirin ministrë. Kanë faj ata policë ditë zisë, ata policë më kanë që. Edhe me Saliu. I thoshte Saliu 21 janar, 21 janar më bëni në ta. Police, vë ka pele në urdhrojë si dua që amësuar që në kote mberit. Pra, po të pak të mos bëjë si kur i kërkohë logari. Kanë faj atë për atë teatrin që bëre me atë vajzën bukuroshe me syze që do arrestoheshin e do bëheshin nani. Ofëlëja. Me ofëlën dhe kam, dhe kam përfunduar vetëm 7.000 euro dhe 2 makinat sekuestruara në fund me vendime gjykatës. Kusha ishte operacion mi sukseshëm. Këta them unë që është mi sukseshëm. Po se i përdori për zgjedhje. Me këtë që tu ti hajde për gjithë. Aje ka qenë operacion... Po them, pra, ore përdori se ata të shkretët janë përdorur nga Ilir Meta kur ka qenë kryeministër se të njëjtët janë, nga Sali Berisha kur ka qenë kryeministër. Po pasi përdor, mos i reshto atje të bësh si kur i kërkon logaritë se s'po punoni. Se ti po i lë pa punë ata ditë zhjem. Pra dhe, këtu, kjo është faqja që mua më të shmën dhe them, ore, në çfarë republike jetojnë. Se mirë që nuk zbatojmë ligjin, mirë që na vjedhin, po këtë teatrët në e kursejnë. Mu dukë si Fidel Castro aty një ore gjysëm, beca polic, njëri ti hape i goja, njëri ti bite syri, njëri një bark deri madhë që kjo që do iqë të bark derat, se unë nuk kam këshu diferenca fizike nga njerëzi, po kjo dhe do iqin bark derat. Jep edhe njerë video sa, plot, me bark derat, sa. Tani, për këta bark derat, ka një përgjësi që nga gënjeu 9 vjetë. E la mundem. Pra, teatrin nga e kurseni, vazhdoni vidhni, përsa kokti popullin nuk i ngrefet, vazhdoni abuzoni me ligjin, po këtë teatrin s'keni pse na e bëni si kur i kërkon llogari Rama policë. Unë do t'i bëj një